Një gjethe vetme e kësaj bime shëron prostatën dhe eliminon diabetin. Shkencëtarët kanë zbuluar se gjethet e hithrave mund të shërojnë prostatën dhe të trajtojnë gjithashtu diabetin. Edhe pse jo shumë njerëz janë të vetëdijshëm për këtë, gjethet e hithrave kanë pasuri të shumta medicinale dhe mund të trajtojnë një sërë sëmundjesh të tilla, si për shembull diabeti. Medikamentet të ndryshme që përdoren kundër alergjive nuk bëjnë asgjë më shumë përveç se trajtimit të simptomave. Ata kur nuk kanë qenë në gjendje të zgjidhin problemin thelbësor për alergjitë. Për fat të mirë na vinë në ndihmë gjethet e hithrave pa asnjë efekt anësor. Çaj i hithrës. Për të përgatitur çaj hithre, shtoni një lugë gjelle me gjethe hithrash në një gotë me ujë të nxehtë. Më pas, mbulojeni me kapak dhe lëreni për 5 minuta përpara se ta shtypni atë. Pini disa gota çaj hithre çdo ditë ose shtoni hithër në ushqimet tuaja, në sallatra të ndryshme apo gatime të tjera. Dhe do të përfitoni vlera ushqyese të larta. Gjethet e hithrave mund të përdoren për dëmtime të lëkurës, të djegjeve dhe problemeve të ndryshme të saj. Ja disa nga përfitimet kryesore të hithrave: pastron gjakun, lufton bakteret, trajton simptomat e reumatizmit dhe përdhesit, nxit prodhimin e qumshtit, lufton infeksionet e veshkave dhe traktit urinar, përmirëson qarkullimin e gjakut, eliminon mukusin e grumulluar në mushkëri, lufton hemoroidet, trajton anemin, lufton zbokthin dhe rënjen e flokëve, rregullon nivelet e sheqerit në gjak, forcon flokët dhe thonjën tuaj, përmirëson shëndetin dhe funksionin e veshkave. Duke përdorur hithra në dietën tuaj të përditshme, do të ndjeni përfitime të mëdha për trupin tuaj.